përsa i përket raseve të konstatuara, nga viti 2013, 2014, 2015, ka ardhur duke ushtuar. Ka ardhur duke ushtuar, në këto vite ka ardhur duke ushtuar, sepse ne jemi futur më në qëllësi të kontrolit dhe të qëndrimit rigoroz ndaj këtij fenomeni. Edhe këtë vit, kështu do të ndodhë. Për hir të së vërtetës duhet thënë se sinjalet janë që do të kemi një situatë të nxehtë në fushën e kultivimit bimëve narkotike. Informacionet e para janë që do të kemi goxha punë para. Prandaj është shumë e rëndësishme që të angazhohemi të gjithë strukturat, ne kërkojmë ndihmën e të gjithë aktorëve në këtë drejtim, sepse do të kemi punë madhe para. Duhet që gjithsekush çdo strukturë të përpiqet sa më shumë të bëjë sensibilizimin, të largojmë njerëzit nga ky fenomen që po gjen kaq shumë terren, sepse jo vetëm që do të harxhojnë shumë para, por edhe do të penalizohen. Tregus shumë i rëndësishëm është vitin e kaluar, krahasuar me 2014, ne kemi arrestuar vetëm 2 persona në 2014 për kultivim, 2013 nuk bëhej fjalë. Në 2015 janë arrestuar 38 persona. Pra janë shumë njerëz që nuk i dëgjuan fjalët tona në fazën parandaluese, vazhduan në këtë aktivitet të jashtëligjshëm dhe përfunduan mbas hekurave. Kjo gjë do të ndodhë edhe si vjet. Pavarësisht këtyre informacioneve që kemi, që do kemi një situatë nxehtë, ne jemi të përgatitur, jo vetëm si drejtori vendore, por dhe me mbështetjen e drejtorisë përgjithshme për sigurinë publike. Ne i kemi gjitha kapacitetet për ta luftuar maksimalisht të fenomen. Pas të takimin e do vazhdojmë me takimin në nivel të dytë në të tre bashkit, me gjithë përfaqësuesit kryesisht pushtetit vendor, por dhe të arsimit të mjedisit dhe gjithë aktorëve tjerë që do na mundësojnë një fushat shumë të mirë në ndërqejsimi dhe të parandalojmë sa më shumë. Problemet para përgjësisë.